Një farë Januzi shkon për berë dhe le që s'e kish pas zanat hiq, as me rru, as, po edhe ato veglat e rrojës aty briskun, as s'e mreke, as s'i kish pas kurqysh. Qashtu për faqe të zezë, u munojke me majt atë zanat. Edhe vjen njoni, aty puna marë, marë, paq, Allah deshta, thot, m'u rru. Ani more, thot, Qe thot që ko në bërë, se s'po shoh bash mirë, vallaj, ja qiti i farë stoli që aty, unë gjaje po pret. Shkoj ai me marrë briskun ato, mjete. Kur erdh, tha vallaj, s'pasna sapun hiq, tha, pas hargjit, tha veç, qështu po të lagu pak me ujë. Edhe e lagu ja nisi pe rrun, brisku i thym, e atij Nisën p'i shkojnë lot, p'i gazepi e i shtrëngojke dhëmt, e qashtu tu rru ai, nata veç kur u ni farë qeni që aty tu bërtit, e po bon a thu mër mos janë tu rru edhe qatë qenë, qaq në gazep, ish, nejse e rroftë qysh, qysh mujti, U çu ky edhe u nis me shku prej shpije, kur dul qatje një 5-6 metra. He, o tha bre, po që më ka bitis, e prek ftyrën i djegke. Tha, aman more Zot, pse thojnë hallku, t'rroftë dreqi, të konë me thonë, t'rroftë Januz.